Qytetarët e Shkodran me sa duket vijojnë të enendën në atmosferën e vit të ri 2019, edhe kjo mërkurë 2 janarit ka rezultuar një ditë pushimi për një pjesë të madhe të bizneseve. Në qytetin e Shkodrës, televizion Rezafa bërë një veshkim në disa zonat të qytetit, ku dalua qartë në mbyllja një pjesë konsiderueshme e tyre. Për jashtim nuk bën as dyqanet e produkteve ushqimore, apo ato të veshmbathjeve, përveç një anari duke se Shkodrane qëndron në pushim, edhe në ditën e dytë të vitit të ri, një gjë e tillë po ndodh në vitet e fundit, e nuk u bë për jashtim as në 2019-ën, natyrisht dita e njëjtë për të rikthej në punë qytetarët, të cilët qëndruan pushim në këto dy ditë të para të vitit të ri, por gjithashtu vjetër edhe lëshim me qira disa prej bizneseve në qytetin e Shkodrës.